Teatri Zihni Sako në qytetin e Gjirokastrës festoi sot 45 vjetorin e themelimit të tij. Aktor të vjetër dhe të rinj, kontribues në misionin e teatrit të qytetit, në këtë ditë kujtuan me nostalgji momentet e interpretimit në skenë dhe pjesëmarrjet në çdo premierë teatrore, ku për çdo vit zhvilloheshin 4 premiera të reja. Duke kujtuar madhështinë e teatrit të Gjirokastrës dhe publikun entuziast, ajo çka bie në sy sot është një teatr që hesht dhe mundet në 2-3 vjet të vojë në skenë një shfaqje. Emocionet janë shumë të mëdha, moj vajzë. Kam 26 vjetë dheri në skenë. Kupton, tashi natyrisht, shikoj shokët e mi, shikoj njëzit, nuk do të losë më, më vjen keqë, s'kam që përte. Me osha bëtë sajnë, shkopi bëndë të tia, s'kam që përte. Më gjithoj që, që kohë tjetër, kishe planë, kishe me planë. Do bje ka që premjera, more funda e po. Tashi ka probleme të arë, mos e diskutoni kështu, që o burat bërë, nuk bëhen kollaj. E para një punës, më gonë literatura. Ska tekste, kush e shkruaj. Ta shi, jo, vetëm teatrin jo, ka se një teatrë të Shqipërisë janë në krizë. Është një rrugë e gjatë e teatrit profesionist, 25 vjetë teatrë profesionist, kurse si teatrë, si vënje në skenë, ka më shumë, ka 90 vjetë, onë që ka filluar të luaj teatrë në Gjirokastër. Këto i dim nga historia, se ne jemi të rinë, do të njemi brez 30 vjeqarë, në teatrin e Gjirokastrës, por dua të them që në këtë eveniment, në këtë 45 vjetor themelimit të teatrit, me aktorët që kanë qenë në teatr, me aktorët që nuk kanë qenë në teatr, sot janë prezent të gjithë. Është një fest, është një emocion i veçantë, është një kënaqësi për ata që janë dhe për ata që vinë sot nga larg në këtë fest të 45 vjetorit dhe një detyrim për ne që jemi këtu për të vazhduar më tej këtë emocion. Por plus kësaj, teatri, si gjithë teatri shqiptar, është në një problematikë e cila do të thonë kërkon një dorë të mirë, në qoftë se do të vazhdojë, do të thonë të ekzistojë, ashtu siç ka qenë me emocionet që jepte, me shfaqjet që jepte, por dua të them, të parën fare, do të thonë që është dramaturgjia shqiptare ajo që është në krizë. Se teatri në një kombi e bën dramaturgjia e tij kombëtare. Ne kemi shumë pak shkrimet të dramaturgjisë kombëtare, shumë pak autor, për të mos thënë do të thënë që nuk shkruhet fare. Si vlerë kombëtare, si vlerë e qytetit Gjirokastrës, do ekzistojë. Është emocion, është vlerë e shoqërisë, shoqëria e kërkon. Tani ata që e drejtojnë shoqërinë dhe ata që e duan ta bëjnë këtë punë, nuk e dim se si do ta bëjnë, por mendoj se do të jetë diçka pozitive. Është një fatmirësi dhe nder i madh për mua që më ftuan në 45 vjetorin e krimit të teatrit të Gjirokastrës, në të cilën në vitin 1968, tamam në një ditë si kjo e sotshme, unë, Bernard Kokalari dhe Bukuroshe Kokalari, ishim të parët profesionistë që kryuam bërthamën e këti teatri. Tashti, bas 25 vjetët të vish, ta gjesh përsëri këtë teatr, të rethuar me disë miqë, dasha mirës edhe njerës të për të përzëmërt, është një kënaqësi e veçantë që provojnë në këtë moment. Teatri Gjirokastrës përgjithsisht vinte 3 premiera në vitë, me të cilat jemi paraqitur legjisisht edhe në përpara spektatorit Gjirokastrës, i cili është një spektator i mirë edhe tepër i përzëmërt, po edhe në turne që kemi bërë në për festivalet ndryshme që kemi paraqitur. Kur mora vesh se sonde jeni mbledhur për të festuar 45 vjetorin e themelimit të teatrit bon të dashur, ndjeva shumë emocione dhe zëma më kërkon që të jemi pranë jush dhe së bashku me ju të ngrëm një dolli për shëndetin e teatrit ton të dashur. Por zëmi nuk më da kraj që të fluturoj, prandaj nga kjo tokë e largët, ju uroj gëzuar, gëzuar festën. 25 vjetë më parë, në 28 nëndor të vitit 1968, një grup i vogël aktorësh, profesionistë amator, shfaqën premierën e dramës Shokët të shkrimtarit Bashkim Kozeli. Ajo natë u kthye në fest për ne Gjirokastrejtët, sepse atë natë ne hodhëm themelet e teatrit profesionist, i cili nga viti në vit u rrit, u zmallua, derisa krijoi fytyrën e tij të vërtetë.
Kryetari Bashkisë Gjirokastër Flamur Bime e cilësoi këtë ditë jo vetëm si 45 vjetorin e themelimit të teatrit, por edhe si ditën e nderimit të kontribuesve të këtij teatri, të cilët e shndruan atë nga një traditë të pakët në një nga teatrot më aktive të vendit. Në kuadër të 45 vjetorit të teatrit të qytetit të Gurt, Bashkia e qytetit nderoi me titull nderi figura të njohura si regjisor dhe themeluesin e teatrit Bernard Kokalari, Piro Costa, Nicola Lambro, Victor Charo, por edhe vetë teatri u nderua me titullin Mirënjohja e qytetit për kontributin dhe misionin e vet edukativ. Teatri erdhi prej antikitetit, si ushqim i domosdoshëm shpirtëror, si një demokraci, ku shpalosen idet, misionet, qëllimet e edukimit dhe pasionet për jetën. Prej asaj kohe deri më sot, njerëzimi ka ecur përpara, për shekuj me radhë, duke dëgjuar e marrë pjesë në teatr, duke lexuar dhe duke shkruar libra, duke u frymëzuar nga fjala e artit, nga fuqia e saj. Të gjithë ne e dimë fare mirë se bota është bërë për të përfunduar në një libër dhe librat pastaj na çojnë në teatr. Në këtë rrugë plot sakrifica e përkushtim me këtë mision të madh ka ecur edhe teatri Zini Sako, teatri jon. Ndonëse me një traditë të pak, trupa e teatrit Zini Sako, si që tha edhe këtu, u rritë shpejt, u emancipua drejt profesionalizmit, duke u shndruar në një nga teatrot në një trup teatrore më aktive të vendit tonë. Profesionist Zini Sako Gjirokastër, Mirënjohja e qytetit. Natyrisht një titullin më të lartë, Qilli Bashkisë së qytetit Gjirokastrës ka akorduar për themelusin e teatrit tonë, që sapo e pam dhe intervistën e tij direkt, Bernard Kokalari, i jepet titulli qytetar nderi. Me titullin Andon Zako Çajupi, është titulluar Piro Costa Qiqi. Qilli Bashkisë ka nderuar Nicola Lambron. Emocionet janë të dyfishte, sepse mbas 22 vjetësh, unë gjendem pranë jush. Teatri Zihni Sako u themelua në 27 nëntor 1968 në udhëheqjen e regjisorit Bernard Kokalari, i cili vuri për herë të parë në skenën premierën dramatike Shokët. Plejada e aktorëve të teatrit Zihni Sako kanë dhënë mbi 100 premiera dhe kanë marrë pjesë rregullisht në takimet kombëtare, ku dy herë kanë merituar çmimin e tretë dhe një herë çmimin inkurajues. Shfaqja më e fundit e aktorëve të këtij teatri është shfaqja Babai, e cila u prit mirë nga publiku. Ma mor prap, shumë e drejtë. Nuk pasi vore nga Juve. Ja fala. Zotit e majste, të umë, jove, unë.